Olta gabimisht gris Luizin dhe e aksidenton atë ajsa I ndihet në një moment I shtrirë në krevat I pafuqishëm dhe kjo gjë sigurisht që Oltës I ka kushtuar për faktin e vetëm se është ndjerë në faj se si mund t'i bënte një plagë të leht Luizit në trup. Por pa diskutim për t'i kërkuar falje në mënyrë njerëzore, Olta është vetë ofruar te krevati I tij dhe e ka puthur atë. Kjo për faktin e vetëm, jo vetëm që ka sjell tek Luizi një ditë më pozitive, por pa diskutim, Olta dhe Luizi që njihen si dy ndër personazhe të cilët janë rival kok më kok, por duket se kanë edhe një kimi mjaftë mirë sepse ato të dy merren vesh me njëri tjetrin. Madje e kanë treguar edhe më herët këtë gjë. Prandaj mund të themi që Luizi, edhe pse grindet shpesh me Oltën, mund të themi se me atë I gjën telat e komunikimit nëse bëhet fjalë për diçka më madhore. Prandaj, edhe pas aksidentit të sotëm të ndodhur në Big Brother Vipullbenja mes tyre, gjërat kanë qenë më të qeta dhe ato janë pajtuar sërish.